that creep into my mind, that shake and feed on mind. Të dashur shikues, presë se kaloni çast të këndshme, po kënaqeni bashkashtu ne si po kënaqemi këtu në Shëtitorren, në qytetin e Ulqinit. E pam se si duket edhe natën Ulqini, po nuk mbaron me kaq, ne po shkojmë sërish te vendi jon, te Holegro, ku çdo natë ju ofron muzikë live me këngëtar të ndryshëm, me artistë të ndryshëm. Sot dje ishte Sinani me dy ton. Sonte është Sinan Hoxha me Medën dhe Kida. Pra, ne po hymë po arktojmë edhe pa këtu, edhe shihemi sërish nesër, se kemi edhe disa vende për vizitu. Po futeremi mbrenda. Eu não tô só que o meu louco, se me derrame. Eu não tô só que o meu louco, se me derrame.
Thumbs up.
Schweine sind es gut an. Sagt man, zockt ist man mit was. Und ey, komm, zu springen, zu springen, geh mir nur zu kommen. I didn't wanna let you go. Oh, we gotta know that life goes on, baby. Si dyti jonë në Ulqin, ne po knashemi, po kalujem qaste të këndshme, u zhjom këtu në këtë hotel të mrekullushëm, në hotel Primavera, ku ju thashe dhe kemi përmend disa herë gjatë emisionit tonë që ne jemi të vendosur këtu, kështu që edhe ju mund të vini, të bëni pushime dhe të bëni konak në hotel Primavera, ku, po sa saj mund të shifni gjithë artistët këtu të cilët u bohen, po shoh atë këngëtarin e madh,
që jo vetëm unë, po edhe ju gjithë e doni edhe adhuroni. Po pinë kafe me kupën, pashtu dy persona të cilët janë përmendur më shumë ti këtu në Ulqin. Kush? Sine Vasaliu edhe kupa. Po shkoj po afrohem te këto për ta pi kafe në mëgjesit dhe po vazhdojmë me tripin tonë. O, mirë mëngjesi, o, përshëndetje! Dy personazhet më të përmendur në Ulqin dhe më të dashur. Bigi, ciao! Sinema Saliu edhe Kupa. Falenderoj. Edhe Kupa. Kupa është jonë. Unë të va them një që, ditën kam gjiru në për Ulqin. Një personazhet që kanë qenë më të përmendur ka qenë Kupa edhe Sinema Saliu. Në është rake pa në gjëmë një natë ma herët. Po, jo, Kupa për të keshë kam përmendur. Sinani i prish zvushnikat, kam thanë. Zvushnikat. Zvushnikat. Mund uleni? Uluni. Kupa, hajtë edhe ti, merë një. Hajtë. Biki, pa, mërive edhe këtu, ha? Mërive edhe këtu, pa. Ka fjetër. Sinani po kënon më zvion e ku? Udo, su po duket bukur, ma. Po duket bukur se punon slalet, në qarkullim, kur gjdo sen që qarkullon është e mirë. Ajo është rrini vend. Ti e shembulli me i mirë, Jan. Ase, falenderit. Sinani, je idoli im, këtë këndër antës. Unë një këngëtare, adhuraj, është Sinan Vasaliu, edhe i shalas në bënë zotit të martonë me ditë e mos në kënu Sinani, ha? Ata e këtë në shkrume. E kom me bull, ha? Që e thërë Shqipëri, në barovi. Në barovi. Të pronote për shtash, kur bohët nuk e di veç. Kur të dhe, na e më shërtur të ati. Sinani ati. E që ajo është, Andra ime edhe i shala realizohet, Andra. Sinan, mos pari halat që jo për gjithë energjin, për gjithë atë qashlën këshu, energjit e madhe, pozitivitet. Ku e merë këtë energji? Si e bon kërit njërzit të dynë atë shumë të? O, unë i familjeron në gjithë atyri njerëzë, më nëjë nuk mund me dosht njerëzit po si doshti. Dashuria është i vetmi sen këtë botë që është reciproke. Kretë që ka falë që ka është nuk zgjatë, dërsa ajo që është që dojnë me ekime me një menë. Dhe me një menë, dashunia është reciproke, së funksionon ndryshe. Së unë me dosht ty, ti me dosht vetë, nuk ka dashunimo. Shtu që kjo është mbi gjitha. Mbi gjitha kjo është edhe i përkurim që dhe atyre që kanë kohë me dëgju muzikën cilën unë tash sa vite mave që e punojmë, kështu që ajo është arsyja kryesore që ajo lidhja me snesh që në kire mojmë më full, kër e do në dikona ki pak, edhe kër e shëja për që mështë. Është lidhja, është diçka që një shkëndi, pa, një energji e përbashkët, një farforme dhe kjo është ajo për mu, ajo është që marë, edhe Jani ka ardhë, Jani është një energji e rje, një pjerë, që ata është më ka... A e si në këtë ka dhërë më shumë energji? Po, absolutisht. Jani të marë? Jo, fit marë goja. Goja? A të uta? Edhe ajo, po. Ma, dhe që është, unë e me dy gjona, kërë deskë me dek me dy gjona, i undë edhe pa gjumë, një zene. Në vëndonë, kur s'kom hongën, asa mojë dhe s'a kom apetit, apetitin e kom që s'kajshën, po kur s'kom nuk ha atë sa... Sa të kërkëmbarë. Sa kërkëmbarë. E ndalë, din të dirigjosh edhe... Pa. Vësh një farë rëzhim për këtë tempo edhe për këtë... Edhe gjanët e mira, jo, për mirujt edhe për nesër, nuk bërë mi farë gju kredë. Sinan, tha e dëmëtën, kom i du edhe më dojnë. Po si është e mund që me që gjitha gjeneratat të dëjnë? Gjitha këngëtarët kanë një farë publiku, për shembull dalot publiku një këngëtarit i ka më tinejgjer, dalot një këngëtarit më të vjetër, ty të donë prej 5 deri 50 vjeqarë. Pa, ata 50 vjeqarë. Edhe hip-hop si e tuk nuk, edhe hip-hop si e tuk nuk, asë disku si e tuk nuk. A di që ishë është, mamë? Popullar, që stilet popullar, gjdo kush e ndigjon edhe gjdo kush e donë. Mendoj që është bashkëpunimi gjithmonë me bashkëpunëtorët, kujdesi i zgjedhjeve të këngës, porosia që e tekstit, nuk është ajo... Tendin veti e ka këtare. Je ma e lundur në momentin kër e gjeni tekst që të pëlqen dhe atër ti edhe realizosh në një farforme edhe në përmes tekstit mirë ti realizosh notat e muzikës dhe shkrihesh emocionalisht që të tëtë e keqillu edhe ato publiku e vrenë. Kjo është pasunia e kanktarit edhe bashkëpunëtorëve të kanktarit, normalisht tekst shkruesit,
muzicien, unë kom bosë unë kom bosë fatë në bashkëpunim me ta, me qenë i sukseshëm në bashkëpunim me ta, gjithmonë. Pa, Sinan, une me ty kam shumë për të falë, po jemi në Ulqin, edhe emisioni kushtot Ulqinit. Je një ndër këngëtarët më të kërkuar në Ulqin. Sa vite ke bërë këtu në Ulqin? Ma trego pak dashurinë tënde për Ulqin. Pa, une me Ulqinakt e vjetër, dhe vëllon i... Unë këndu për herë parë në Ulqin. Orë, ka qenë shumë. E më banë me? Ba, ta është 30 vjetë. është 30 vjetë edhe... Në një farë formë, unë në Ulqin në jam gjysë Ulqinak. Në një farë, do me thonë, ta është 30 vjetë, jam i një pleshte vjetër të Ulqinit, gjeratët të reja, do me thonë, i një edhe marinar të vjetër Ulqinak. I di restoranet më të mira, i di djalin më të mirë kupën që kjevë këtu. Njerit paljadshëm, njerit paljadshëm, do me thonë, kjo ka bo një kosgjatja është pikrisht një mishtimi se nuk ka, se po vlasë për Kosovarët, po edhe shqiptarë tonë në Maqedoni, janë të lidhën me Ulqinin, është une me plot njerës që në gjahë, ku do që do të shkojnë, par 3 ditë në Ulqin është e pamushme, është se një ka këtu plot gjonat lidhuna me shqiptarinë, në kuptimin që është një qytetë, cilë nga ka mojt neve gjatë kohës, nga kemë posë vetë mirë pushim në kohën e represionit të politika, së du mu fut në politikë, në kohën e... Kur kemë qenë mas tiri, kemë posë Ulqinakti, kemë posë Ulqinë, kemë posë Mikpritin, kemë posë... Edhe gjuha e bëndë vetën, ndryshë kërë shkonë një ndetë dikone dhe fletë gjuhën tonë, shumë më rëndësi. Pas e dhe ajo lindë, njerëzit pa komunikim nuk njëhen, kur të komunikohen, mujnë mu thuj barjerat e të mendumit paragjykimeve. Në më dhe njerim, nuk duhet me paragjyku pa u vërtetu. Dhe kjo ka bojë Ulqinin në një farë forme qytetë shqiptar i shqiptarve në ishë Jugoslavi. Gjithë të monë, do më flasë, për të tovarët, në Kostivari, që Shkupi, Kumanoma, gjithë monë Ulqin, po flasë, është e pa moshme që ashtë i ke vrejti, ki i makinat ishe, që e registrimet që janë, gjitha të rojët shqiptarje në Ulqin. Gjithë edhe më mbletona, po në ty edhe sa ne t'je i angazhum këto në... Nuk e di për atë punë, nuk e di se të une me kupën jemi ashtu të lidhë që nuk... S'kem kërgjë official, s'ashtë kërgjë e preme. Po për shembul i ke edhe data të rrujtë me për shembul? Absolut, jo, sa do në kupa i ke. Kup ka zëm atë ka fiksi nëni, ajo. Si i thave? Atë ka fiksi nëni. E mi jam ka dhesë, më ka dhesë. Apo... Ti ke fiksi nëni? Ja, nuk i këqyri me ta sena, unë me Sinanin... E kemi një gjuhë shumë përbashkët. Qështë ditën e parë, me syrë apati sëse edhe s'kem nevojë me balla feqë. Asë bile edhe mesajin, kur ja qëmë njëni tjetërit, e dim se në qëfar kuptimit ja kemi shkru. Që ka ndohë? Jeni bashkëpunëtor shumë të mirë, me ka vite që bashkëpunoni. Ku më thuj, sa vite merresh me këtë biznesin në këtë në këtë Unë kam qenë 17 vjeçar, kur kam hap lokalin, edhe kështu që ka dalë, gati 20-21 vit pa bahin që kam hap lokalin, që jam marrë me muzikat mërëshme, me muzika, me gjithka, me tanë këngëtar, me tanë estradën, kështu që gjithë ka i respekt e shafë për mu, edhe unë i respektej, par normalisht veqohet në i këngëtarësit, shemull me Sinanin, me Sinan Hoxhën, me Noizin, ma da vetë që i kemi raportet diçka shumë ekstra, a me Sinanin diçka bashkë tjetër. Ja, këtë e ke vla, pinone ati babe se di veç vla, ja, në të ja, vla. Ja, ja, me të vërtet, vla nuk kam, par Sinanin e kam vla. Sinanin, kushtë e kam është Sinanin vla? Ja, po me pas qenë edhe vla, nuk kishim qenë të njajtë, si me thënë me vese, me adetë, me thënë, i kemi gjithë senat shumë gjanë e gjerat njajta, bashkë si vlazëm. Me që birësh një kohë gjatë me këtë punë, fa e për 17 vjeçar, ku më thuj si është, a ka ndiku kriza ekonomike, a ka ndiku Shqipëria, turizmi, që të ketë më pak turista, si e, ma bë pak dëllimin e këtu mund të folë edhe Sinani, dëllimin e turistave, turizmit këtu në... Unë pa flasë nga ana jeme, punës teme, mu qdo vjetë ma mirë e ma mirë.
A vola kona këtë? Jo, tash, ja kem nuk volin, fa imderit ishë më zumë se zgatë. E patë edhe ju dëshmi se ishim edhe mbram, edhe për mbram ishim në Hollegro, ku i bën gjdo natë të sielë këngëtarë ndryshëm, Kupa. Mama, dhe që është Kupa është aqë i kujdeshëm, në detalje dhe me thonë, është aqë i kujdeshëm. Ky projekt këtu që po shijet është një parojës. është një parojës, e cila është veç 300 km prej Prishtinës me një rrugë mrekullueshme, e vetmja rrugë që është keq këtu. Kjo është një parojës, domethënë, në primavera po shndrohet në një kompani të madhe, e cila ka pretendimet mi pru sa më shumë rini, sa më shumë edhe që bëm rinë, që e ke po dhe vetë, domethënë, këtu flasim me fakte. Kjo është Kupa ja këtë vend, si vetë edhe nuk e ka hop krejt, sepse këtu ka anekse që do të shtohen me siguri ta. Sa e ngjohun e Kupën, sa e ngjohun Kupën. Ne dashëm kur tashim ka dalë edhe një pikë atje tani. Çfarë ditë diçka ka thonë sa e ngjohun Kupën. Sa e ngjohun Kupën gjithmonë këy ka, gjithmonë ka planin B që ish dashur po skrejt, po këy ka edhe C. Fillojnë me A, B, dështën, B-ja, dalim të C-ja. Që se dështën e C-ja, atërë s'kem, nuk ka ma plani. Ndarujnë plani. Kam një urë. Ba, unë është ka për temë, dështë ka. Ndodhën, edhe të kam ndodhë një plan. Absolutisht. S'kena me mes. A të kujtojtë lokali parë këto në Vëlqinë që ke këndon? Oh, po. Po, ka qenë e bashkë të djali dajës të Kupës. Ti kene Kupër i paske, po, të djali dajës të Kupës. Familjarisht, po. Kam qenë 7 vjeçarë. 7 vjeçarë. Kam qenë 7 vjeçarë, gjithë shpia jo në familje jo. Pa. Sinani. Edhe thojshin, sa djali urt, sa djali, se ka qenë i ri, djali urt i pashë me kënën mirë, gjithë mirë, edhe kështu që sinani, edhe me të vërtet, edhe nana jeme, baba jeme, motra jeme, edhe me thanë, gjithë familja. Nonë, shumë e përshetës, është një nonë tipike shqiptare e mrekullueshme. E kemi një respekt të veçantë për Sinani, ka kënuar herën e parë restorantin Sevda, që daja jam, edhe djali i dajës tëm. Ndjer, Haxhi. I ndjeri i cili sot nuk është me ne, Haxhi Murati, që kem pas shumë respekt na për të. Absolutisht. Edhe sa herë da sillish Sinanin këtu, tregove shikuesve ata të cilët do vinë. Veç inshallah jemi shnosh. Edhe sa ti jam gjallë, një këto jemi unë Sinani, edhe ke shtëpia Sinani në Prishtinë. Po, në fakt. Sinani deri ngushtave, sa herë të këndon në Hollegro? Sa dojnë Sinani, sa duon, na ndodhën, e kena shemull mramja në Sumrama, na ndodhën kup si pa e bam në Sumrama, a ta mshelin bre Sinam shkom shëtrisim diko. Aha, dhe bëllën, si do në naba, e kena. Nuk kemi kufi. Jem open option që dojnë Amerikanë, i kemë opcionet e hapuna normalisht nga një ere që duhet mi bo do levizje për shkak se vinë rastet për shumë që i ti Big Mama vjenë të thotë po martuna. Qa kime po mos? Duhet në ratu. Edhe në ratu. Big Mama të martuna t'i s'ki qare. Pa përse për t'esh bërë, e po. A për shë që t'a shkupa. Ajo, e vetë me Andreve. Edhe kupa sa të këtë po martuna Big Mama këtë ta, okej? Edhe kjo e mbyllë të kalim, jenë edhe kjo. Pa. Në të tu. Okej, Sinan, që të pëlqenë më shumë të Nuqin? Si të futem këto era, shumë e një erën, është diçka tjetër. Më së tarojmë, Ulqini është për njerë që jënë pushus të vërtet, Ulqini është qyteti maj bukur bërë detektor në Adriatik. Po flas, jo pse është qytet shqiptar, po flas për arsye se Zoti e ka natyrën që e ka dhënë këtij vendi është edhe për shëndetin, edhe për bukuritë që e ka Ulqini, është pak një klasë si me qujtë ato, cilët në një farforme e kanë si mendje madhësi ndoshta, që është për turp, sepse me komplekset ndryshme, edhe nuk e kuptojnë bukurinë e Ulqinit, se Ulqini është qytet me traditë mijavjeçare. Kështu që po erdhe në Ulqin me paragjykim, me tendencë se kome s'ki me kalu mirë, ti normalisht s'ka lënë mirë. Mirë po që se ti i lëshosh Ulqinit dhe të morë Ulqinit me veti, ti atër kime shiu jetën e natës, kime shiu gjonat që të paharrushme, tu kanë dohë gjonat të mrekullushme. Që i di une, që i di plot njerës. Dhe vëdhën, Ulqini është nuk është rastësisht
i frekventum aq shumë sa që po ta garantoj që në një periudhë prej 2 muajve ndoshta është kontributi më i madh edhe në ekonominë e Malit të Zi, si qytet që kontribon shumë se derdhen shumë para. Domethënë prej shqiptarëve të gjitha viseve janë e frekventojnë barem 2% po është e pamundshme. Kup, pse duhet vinë Ulqinak, vaj një ftesë Ulqinak, të pse duhet vinë Ulqin? Pandete, ma siguri vjen, vjen bord. Shkrin, të knaqa. Si duhet me ardhë në deti me ardhë më knaq. Po bo më nëmi, bo marketing, Ulqin, po marketing. Ulqini e ka një gja... Qa jep Holegra, qa jep Primavera? Ulqini e ka një gja shumë specifike. Nuk isha thanëm veç nga biznisi jem. Ulqini ka plazha që shumë njështë të Kosovës nuk i dinë ata. Mirta Sinani, janë da mësafir të moqëm që janë njofin shumë Ulqinin, që ma mërë menja me Hawaii, me ta qka janë, zero janë, kur duhet mi këshyrë Ulqinin, pa kësa ma thellë, ma marrë mene që ka me gjithë vejtën, edhe ka me thanë nuk ka bregdet ma të bukur. Sa këndari ke gjithëj? Si mjetë, për zotin e di se janë a 120 pagesa. Se i kemi mramje me ka dë këngëtar. Njëherë duhet me fillu me shit makinën që ka nevojë. Ma vonë, hotelin, ma vonë, që mundet mu shgull pishina atash. Më si shestan për njëherë. Do të dhënë këngëtar të rje për dhangë ngrejt, a? Ja, me këngëtar i kemi raportet. Mi përmendi sa emna ti kemë parasysh që i ke gjithë... Kemi Sinan Lëseliun, Sinan Hoxhën, kemi Medën, kemi Levinot Tahirin Labin, kemi Genën, Noizin, Ledri Vullën, Keosat, Kapital Ti, Dhurat Adora, muzima kanë kam, mund duhet një letër se mi majtë mënë, zë zi, gjithë stadion shqiptare kemi, edhe ata nuk e me qenë veç e veç, pa me ka dë, dhe më dhanë, kështu që bashkë më knaqë. Bashkë me shi të shpinë e makinës e kërejtë, ka dy tre, do kemi ta... Bile me knaqë shpirtin, s'ka lidhe. Nuk ish vetëm shpia, ish shpirti më knaqë. Ti shpik fare me muzikë, ta më kjo morë. Okej, unë nuk i marë shumë kohë, di që është vape madhe dhe t'ju la që freskojni e t'knaqeni, fa imderi shumë që ishit pjesë emisionit, ku për këtu unë do që prizë rastin, fari më dhe edhe njërë publikisht, që në bëra konak në këtë hotel të mrekullushë, në Primavera dhe mitësin, mikëpritje në birive. Jo jeni gjithë mirë së ardhën, në një femi me vite, bigi me ty, me gjitha stradën, unë e kam ba këtë hotel, ashtu si të qeshti me thanë, edhe normalisht e kam ba mu knaqë to, edhe ata mësafir që i kaj më ardhë, me gjithë vedin to, me familjarë, me qenë një fje nivel, mu duk vedis, atu se ka në shpit vetë, janë hotel, po në shpit vetë. Faleminderit. Faleminderit Bigi që ke gjetë kohë për mu dhe unë... Ha, që ka tonë asë zëti ma... U që nga ke hupat kohë? Na, na, na... Bigi unë e kemi... Speciale kemi një dashoni... Ja, dhe din këtë bota se... Kjo ka armën kryesore, ka shpirt bardhësin, sinceritetin, edhe një vokal që rolle ka dikush, unë mendoj që kjo se ka shpizu vetën, alo? Dhe mendoj që... Vesh pëse të na në Prishtinë e kemi një shpirtëm, puna në asgjo domi është hazër. Kështu që bënë në ikonë shpejt se ti di me kënu. E, une sa mendova që ka me thonë, ka me bënë një duet me Big Bang? Dhe me duet, se vajna. Pa tokë. Pa zemë. Vedek, e po që mund të mune? Kusht e donë Sinanin? E ka lanë me shfërtu vejzën mos martese. Gjim u ka fik me martu u kërë, u sas. Na kemi këzim të mathë. Na kemi këzim të mathë. Për ta në Ulqinin, Macedoni ka mathë. Veç kur naftojnë. Okej, pa im derit. Atër unë ju la këtu, mirë bafshim e gjithë mirat.